Vazhdojnë debatet për medien e shkruar shqiptare. Sot në mëngjes në patronazhin e Ministrisë së Kulturës, Ministrisë së Informacionit dhe Fondacionit Press Now, është debatuar për mëse 8 orë mbi problemet e shtypit të pavarur shqiptar pas vitit 90. Në këtë debat është përfshirë edhe ambasadori amerikane Mariza Lino, e cila ka kritikuar gazetat për mënyrën e pagesës së gazetarëve. Pjesëmarrës dhe debatues në këtë takim kanë qenë edhe ministrat Rama dhe Ulqini, si dhe përfaqësues të gjithë spektrit të gjerë të shtypit shqiptar. Problemi kryesor i debatit ka qenë etika e gazetarit, burimi i informacionit dhe liria e fjalës së gazetarit. Në këtë takim nuk ka marrë pjesë asnjë nga botuesit e pronarët e gazetave, ndonse ata ishin ftuar të merrin pjesë. Sipas organizatorëve, debatet e tilla do të realizohen edhe në të ardhmen.